Prokuroria e Tiranës ka reaguar duke dhënë detaje për arrestimin e ish-zyrtares së lartë Alda Klose. Sipas organit të akuzës, hetimet për këtë rast janë komplekse, por do të kryhet çdo veprim hetimor me qëllim zbardhjen e plotë të kësaj veprimtarie kriminale dhe vënjen përpara përgjegjësisë të çdo personi të përfshirë në të. Sipas njoftimit zyrtar, 41 vjeçari akuzohet për veprat penale refuzimi për deklarimin, mosdeklarimin fshehjen ose deklarimi i rrimi pasurive, interesave private të personave të zgjedhur e nënpunësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrimin ligjor për deklarim. Pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe deklarata të rreme përpara oficerit të policisë gjyqësore, parashikuar nga nene 257 fraksiona 287 e 305 fraksion B i kodit penal. Kujtojmë se nga shtëpia e pastrusës Rozeta Dobi, policia sekuestroi mbi 500.000 euro dhe sende me vlerë. Kjo e fundit po mbahet në masën e arrestit me burg bashkë me të birin, Javier Dobi, i cili kishte shpenzuar shumë të mëdha parash nga ato që nëna e tij kishte vjedhur në banesën e ish-zyrtares Alda Klose.